Mirë mëgjes të gjithë dhe ju përshëndet drejt për së drejti nga Vila 24, është e premte, ora është në 9:03 minuta, ne jemi në transmitimin ton për ta mbyllur një javë, shpresojmë të ketë qenë sa më e mbarë për ju dhe në prag të fundjavës të keni bërë plane të cilat shpresoj dhe uroj më së miri që t'ju realizohen. Ne si gjithmonë trokasim ditët e premte, trokasim në Radio News 24 për të komunikuar me kolegen Nilda Kaçaçi. Me njerë pas siglës, përshëndetemi me Nildën. Nilda, e ke pirë kafe në mëngjesit? Mirë mëngjes, Niki. Në fakt, unë nuk e pëlqej, nuk e pi fare kafen. Pra. Çajin, sigurisht që po. Një çaj me propolis blete. Është një mrekulli. Shumë bukur. Dhe në këto ditë të ftohta, besoj është më ideali dhe më i duhuri për të mbrojtur nga virozat. Kështu me shëndet, me gjatë kësaj jave, puna si ka ecur në radhë? Mirë shumë, në mënyrë simpatike, Niki, por unë dua që kamera më shumë se sa herë të tjera të fiksohet sot te flokët e tua. Unë nuk e di çdo mendoj tani. Sa po kam pyetur çfarë fotosh kemi për transmetim dhe më than stafi që kemi disa foto modelesh të çuditshme të flokëve. Por nuk ka shanse që ju sot të gjeni asnjë defekt te flokët e mia se Merita mi ka qar. Në fakt nuk është çështje të metash sepse flokët e tu janë perfekt. Kjo dihet tashmë botërisht, Niki. Edhe shumë komplimente, por bëhet fjalë për njerëz të guximshëm. Kam përshtypjen për te fantazistimen edhe tëndes sot, janë njerëz që guxojnë më shumë se sa kaq. Janë njerëz që guxojnë të dalin me bishta, që në pikë mëgjesit e shiko sa largë më ke nga këto foto, sepse unë asë njëherë nuk kam guxuar qoftë edhe t'i pres, apo të guxoj të eksperimentoj edhe me ngjyrat, edhe pse më është kërkuar. Në fakt, Niki, unë nuk e shoh sa largje, sepse unë besoj që njerëzit në një moment të caktuar në jetë mund të bëjnë çfarë do lloj gjëje. Është vërtet. Si dihet? Nuk i dihet, Nilda. Madje të sugjeroj. Ti nuk të përfitoroj dot as kështu për shembull, por ndoshta te fotoja tjetër. Këtë as këtë mos e mendoj asnjëherë. Niki, e shef, këto janë për pasarela, apo jo? Nuk besoj se janë modele të cilat guxohet për të dalë në jetën e përditshme. Po, un kam përshtypjen që më shumë se sa një model flokësh i përditshëm për të ndjerë rahat, mua më duket një lloj shfaqje edhe një lloj kulminacioni artistik do të jetë goxha e ndërlikuar kjo situata, unë nuk marr vesh fare nga këto gjërat, por ajo që un kam zgjedhur sot ju them është ideja për të përcjell mesazhe që njerëzit ndoshta edhe mund të kapërcejnë caqet për të ndjerë mirë mbi të gjitha. Ka studime psikologjike që marrin në shqyrtim situatën kur njerëzit dëshirojnë që të guxojnë edhe të ndryshojnë pamjen e tyre qoftë nëpërmjet flokëve. Madje ndryshimi i modeleve të flokëve na e qëngër ka një tregues shumë i rëndësishëm i gjendjes psikologjike të dikujt. Për shembull, do të thotë nëse dikush i ndryshon shpeshherë ngjyrën modelin e flokëve, do të thotë që janë njerëz që nuk ndjehen shumë mirë me veten dhe kërkojnë gjithmonë më shumë dhe asnjëherë nuk kënaqen me atë që kanë. Të paktën, kështu thuhet. Unë nuk e di se sa njerëzit e gjejnë veten te ky lloj interpretimi, por ka mjaft situata kur njerëzit, për shembull, fjala bie, përfundojnë një lidhje romantike me dikë dhe duan që të lënë pas diçka. Dhe mendojnë që flokët mund ta bëjnë këtë gjë, i presin ose nëse i kanë ndryshojnë ngjyrën, i stilojnë, ndryshojnë ngjyrën, ndryshojnë diçka në pamjen e tyre, duke të punisin diçka të re dhe lënë pas të shkuarën. Për të riardhur me një lloj imazhi tjetër. Por përveç kësaj, ka plot njerëz që kërkojnë të lënë pas diçka, të largojnë nga vetja diçka që i ka rënduar apo ndoshta i kanë bërë të mos ndihen mirë, dhe këtë e bëjnë përmes ndryshimit të pamjes duke u rënë në qafë sigurisht flokëve. Tani të kalojmë pak tek Nilda. Hajde kalojmë pak. Si është Nilda në raport me modele dhe ndryshimet e flokëve? I ndryshoj jo shumë, nuk është se kam shumë problem, gjej diçka që më bën të ndihem mirë edhe rahat, kaq. Për shembull, mund t'i bëje në një ngjyrë bjonde ose të kuqe? Nëse do më shkonin, po, për të bërë prova me flokët, po, por me që së ndihem rahat, kam përshtypjen që jo.
qëndro ashtu si ndihesh vetë mirë, ashtu atë model mbaj. Dhe regjia të ngacmoi me atë modelin e parë të flokëve, pak më tepër të çuditshëm se sa modelet e tjera. Gjithsesi, ajo çka duam të nxjerrim besoj nga këto foto dhe nga kjo hapësirë është pikërisht studimi psikologjik mbi raportin që kemi ne me modelet e ndryshme të flokëve apo jo. Po. Dhe shumë e çuditshme sepse unë nuk e kisha vënë re në fakt që kur njerëzit kanë edhe luhati, për shembull ankthi, stresi, kapen me flokët, edhe gjej një lloj, le të themi, qetësie duke u marrë me flokët e veta. Qartë. Dhe kjo është një tregues për të parë nëse dikush nuk ndihet mirë shpirtërisht. Është shumë e vërtetë, qoftë tek modeli i flokëve, qoftë edhe tek, le të themi, eksperimentet të tjera që mund të bësh tek vetja, si nga ana psikologjike, për shembull edhe tatuazhet ishin në studim diçka që tregonte mbi gjendjen tonë shpirtërore dhe psikologjike apo jo. Do të kemi mundësi të flasim për të tjera element që lidhen me atë si ndihemi dhe çfarë na bën të ndihemi mirë apo keq. Të uroj një ditë të bukur dhe fundjavë të bukur gjithashtu. Kënaqësi Niki që isha në studion tuaj. Përshëndetje. Ishim me Nilda Kaçaçin direkt nga Radio News 24. Pas publicitetit do të gatuaj me Katerinën, ka hapur petët dhe do të përgatisim sot. Katerina, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Niki. Sot do të bëjmë byrek. Byrek sot e premte. Do të shkojmë, domethënë, me çfarë ke bërë, me qepë dhe me domate? Me qepë me domate, po do të themi e preferuar, themi ne, sepse do shtojmë një konservë kuti domate. Do t'i bashkojmë të dyja. Menjëherë, petët i kemi hapur, i kemi gati. Jo të gjitha, do lutem t'i tregojmë avisave se si mund t'i përgatisim edhe ne këtu në kushtet tona dhe ato në kushtet e shtëpisë. Na ndiqni, do të kthehemi shumë shpejt pas një hapësire të shkurtër publicitare.